Cenneti Mawson'dan önce çıkartacak yer cennet. Cenneti diğer yedi paylaşma kosti mevcut. Yedi paylaşma kur mevcut mu? Kur mu plak mı ya? Kur mu su mu? Çıkart yer dedi. Valla tek şapos ne şpit mağla filmi yiyir. Başım beti sik şanamış. Ama pozoy mu? Ne palat çöp ve filan mışan şpit yıkanım. Ama pozoy mu? Pozoy mu? Cez pozoy mu? Kod şu diya yo. Ne rivel dan? Yön çarşı çey dan yeri. Diyem cenneti palatı. Palatı da cenneti. Ne tuğla o? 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 Të është pja për disa njerës dhe qenë, ata që në bujë namaz në atë, namaz në atë së rrë, dhe u shqirë të kukarë. Pra, qka të në tjetë njeri u, vala me këmë posë, që i gjonë e qka e viru një të mirë, e kishë bërë një gru të mirë shumë, me pashme, po sa si së popullë jo në të është blonë, mas gronë, mas prostitucionë, pa të kësishë, mas dinosë, që i ka thonë lesë për bora, atër është të vëgjëllohë të kanë bëjë dhe mund në hadithë të të jamë shumë bina dhe zina. Ta shkua ndër kundë dhe zina. Prostitucion. Allah në gjelar e ka rëmë martesën, maratonën, maratonën. Ikë për i zinas. Martes, kërë që i sotë i maratonën, dhe rëmë shumë, dy kërë që i sotë i, i dhe e, mundësit material, tri, katër karionë. Në atër është pas të dëmë popullë jo, nuk bedoj këtë punë, se qka është halal, nuk e do, qka është haram, s'ka problem. Dhe unë e gjoj vetën time për shemë në vlasën të nëmë, në një tubir, në një veçlis, flasë për këtë qashtje, qërë zina qari maj madhë, në dhe zdo kja punë. A ju puna jo të abë në zina qari, a po bënë? A ju po bënë? Sa tja, apo si, na qatë, nuk jemi kushtet tona, na jemi në bro, na jemi kosur, nuk jemi në rabimi morë ka 2-3 gro. Anë për shemë. Edhe gratë e hëgjëllohë, nësë të dojnë këtë punë. Jënë armijë këtë kësaj punë. Pse? Se zinoja po është e mirë shumë. Po da jështë poligami. Edhe një një gazetar me një gazetë pyti këtu, për që të meseje, që apo ta mërmeni. Po edhe zinoja është poligami, jo vëllatën të ndonë. Po njësë të dojnë me që i kësy. Poligami është. Bili është poligami shumë e kesi, sa ti nuk ka kufi. A ty nuk ka kufi. Ndërën këtë javë një gru, pas ta javë tjetër një tjetër, pas ta javë tjetër një tjetër, pas ta javë tjetër edhe një tjetër, dhe disa i kanë ka 100 shoqe. Dhe shkojnë me tuë, vlenjë me tuë, bëjtë të në të lejta, dhe pishonë, bës ta ta që ka njësë më në reklamu edhe për televizione, edhe dhe për internete, edhe është shqiptarë, muslimane të vetë, se ku ta divëne, na jemi shqiptarë, kemi pas të radite, jemi nipa të nipa dhe ku ta divëne, se diçka e kështu me halë. Këtë për kemi të, o bo të lëvi krej. Por, që ashtë halat nuk e dujsh. Të qeni një qëka të jatë lasën të një. Thotë për i nga mire sallallahu alaihi sallam, Allah në gjelar ka përshku gratë të gjenetit, juri, të cënat nuk e shikun për se kurën në tyre. Se si e tyre, po, nuk e shikun për është e kurën në tyre. Së në të nëzdo për të vetëm. Qa e që kemi qëpë këtë, na, u ka njëri normal që ka qëpë gruja ti e qërë dikët tjetër. Ska njëri normal që të kështë gruja me të bedoshtë të dikën të. Vesë mu në ndosh. Edhe ato gratë që në te për gjelur të thonë, burë vesë mu në ndosh, këtë këtë tjetë. Pra gjenetit që atë janë martesën e mëjitë të gjenetit. Thotë pejgamberi së Allah se për bukurin e tyre. Allah më gjelori ka përshru në shumë ajeti bukurin e tyre. Ke enë më në bejë më kënë, si kur vesë e mbyrë, më shetëra. Me sytë bukur. Bukur është të e për të nërë. Sa që thotë në një adit pejgamberi së Allah se në si kur një mëjitë e gjenetit, zbret në botë dhe të bosqeshet kejtë botën e ndryqën. Kretë botën e bëndri. Shamija e sajë kokën e sajë është me vleshme se fa krejt bota dhe qenë këmëta një shamijësë pritë të gjenit bazën të mëtë pra taj islami besimin Allahu në gjerat lukta haqë që qëta këto të edhurojnë këto dhënë ti te për të mëlarë por ti do të me esë pas të tynë valla në nuk ka njeri nërmaj që më këtë këto
Po, qëtaj bote, diko shka të hoqë, na shkodojmë atje, na përdojmë këtu. Na të isha Allah, dojmë që da, nuk i ka ndalu të mirat e kësaj bote. Bile bile, në disa raste, e ka qërtu pejgamberin së rëvashem, ku ja ka ndalu vetës disa halonë. Disa gjera që e të jura. Edhe i ta jaju e në biju, lime të harrimu, me ahen Allah, le, o ti pejgamber. Se për janë të nënë vetës, atë që Allah të kalim. Në të ishë ka jetë është të rëndësishëm edhe për një musman. Sepse shumë e në janë të nënë vetës gjera që Allah të gjera në kalim. Dhe ja lejojmë vetës gjera të cërë, ajna i ka ndalu. Pra, ka ndu shumë gjera. Janë rotullu, lejë. Pra ne, dhe zëtë në unë, haqë i vërtejt një rrasë shumë i madhë, shumë i rrasë. Pra ne dhe, ka orë kjo pesë e Kurban Bajramit në këtë kohë, më pas ti adhurim, apo me këtë adhurim, të madhë. E thotë edhe një hadith, pejgamberi më së rrësëm, duke të regu lejën në haqë, thotë men haqë, pëllëm njërë pot, vëllëm njërë so, rëgja me në mund i kejëm në vëllëtet, Ai që të krymë haqën, e nuk thymë, nuk kërë të nga rrungën, rrungë vetën e ti, gjumën e ti, syrën e ti, rrungë zemrën e ti, krymë haqën që shkëtur, do të kthehet si kur atë që ka linë mama. Dhe tri gjëra e pastrën njeri në tërsisht për i gjënohën. Islami, pranimi islami, pranimi fesë islami, kalimi në fejë e vërtej, në shkëm? Edhe nëse ka mëri njeri në 90 vjetë, 100 vjetë, ka qenë papësimtar, edhe nëse ka qenë kriminili maj ma. Por në një moment i ka orë, që ajë është prodëzhu, dhe është pëndu për ato vepra, dhe është këty në fejnë islam. Dhe ka thonë hotë, dhe sune, jo më pëndu nga për qëtë ato vepra, dhe unë jo musliman, kejtë gjënotë. Ti dyti, njëri u cili këpër vijgjeret, kjo nuk e existën, e jam islam nuk ka të regun, a i cili ka për vijgjeret për i bejkës në rinë. Dhe i treti, a i cili e krynë hanë që gjënë. Këta tre njerës, pastruhën për i të qita gjumatë. Natërishë me kushtet e tyre, ma nuk e ti, mos të të kushën e kësh, nga të ta shtërbun asa kësa lenë. Allahu a'lam. A i e prej aty nga posje, po shpresdohë të mesin për i ty. Nëse natërishë ke bo për dhejnë sinqer, dhe të ka bo ka bu haqë, nëse të ka bo ka bu haqë, s'ka përsh. Por kjo natërishë pas taj haqë i ka të shenë. Ka në tonë djetarë tonë, shto mirë kanë spiku këtë qashtu. Ka në për me ditë njëri e ka bo ka bu haqë, ndryshën pas haqë. Nuk është taj njëri që ka qenë për haqë. Ndryshën në sjellet e ti, moralin e ti, një badetin e ti, në dhurimin e ti. Pra nëse e vrem një haqë të tirë që ka ndryshu me të vërdet dhe ka bo dhije që a ju ka bo ka bu haqë. Po nëse, o të më këtë gjami së bojë përdo një fjallë, nëse është qaj që është muë, dhe qaj që është këtyrë, di e se të shkja së është më rëjmë. U me qaj që është ku që atë e do këtyrë, që tash më hanë që nga rëmjone së ahura, po nuk kam dërështi. Në ne e një i nuk është, Allah më halem, a ju ka përnu, ha qitë një. Pra më është në të nërëm të isha me vetëm e të regusë me të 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 një badetet, më lojën shumë, transishme, pra ne edhe ka nërë të fejsta. Mos të harroj rastin e Ibrahimit a.s. në këto mëllëdhi, kur bon, prejnë e djali ti për Allah në gjelor, kur ja vendosi shpatën qatën e ti, por nuk e prejnështë. A i e boni kur ban, ta shka musliman, një dash për të në bepri, një dash për të në bepri, a i djali në ti, pak në bepri. Dhe Ismaili, bindja ti e madhe, bindja ti e madhe, valla, u të është tu komplet. Tha, valla, o, ja e peti, o, babaj, bepraja atë që ty Allah ka vërdu, bepraja, u të është tu. Bili tha, dhe të duhet mirë, dhe kam, që mos të kemë frikë, edhe të bona kurban për Allah në gjithë. Për Allah i madhëmën të shire që ta këmë të zemë me dashën. E lusë më Allah në gjithë atë i drejtej të mundë, i tante shrejtë që mundë i tante, i drejtej neve dhe që atë i brumën e dhe i pokë në tonë, dhe që të metin e s'kenë. Dhe zërë të nëmë, kashë të pahojmë namazën i bajronë. Kështë e se e të gjithë, namazën i bajronë e fillon me të gdirin, pas taj dhe të mahi tri të gdirin. Pas i sta, dhe më thonë të morën të gdinë filastarë. Pas ta i krymë resortën e parë, dhe këthejmë në resortën e dytë. Në resortën e dytë, mas i ta këndojmë në handulilani, dhe një shumëve, pas ta i parë dhe të morën tri të gbire, të në të gbire në katër, shumë në të rion. Pas ta i kemi dhe të një vitë me të shkumë, sepse këto dhe se tona,